Pas asfaltimit të kilometrit të fundit të rrugës Tetov-Kodre Diellit, iniciativa qytetare ta shpëtojmë kodrën e diellit, ka raditur investimet e ngelura në gjysmë ose ato që ende nuk kanë filluar, por janë të domosdoshme për kodrën e diellit që të mund të funksionoj si një qendër turistike skijimi. Hamdi Sulejmani nga ky shoqat tha se ministrat nuk duhet të mburen me asfaltime, sepse ato e bëjnë me parate taksa paguesve. Pas shumë shkresave dhe kërkesave të cilat u bëm drejtorive të ndryshme atyre të rrugës, Bankës Botërore, Ministrisë Financave, Ministrisë Transportit për rishqirtimin edhe njëherë të projektit për rrugën Tetov-Kodre Diellit, ku mbeti kilometri i fundit i pasfaltuar, ato dje ishin dhe konfirmuan dhe i ndjekën nga afër punimet e asfaltimit të rrugës kilometrit fundit i cili kishte mbetur për të asfaltuar. Por ekziston një problematik tjetër se tani duhet të angazhohen edhe autoritetet komunale për asfaltimin e rrugës mbrenda në lagjen e Kodrës Diellit e cila ka për afro 4 kilometra. Projekti i tyre është dhe ka mbetur në kabinetet e Ministrisë së Financave apo pikrisht në Bankën Botërore nga defektet e ndryshme të cilës thuajnë se i kanë përmirësuar dhe ende nuk kanë përgjigje pozitive. Ministrat, drejtorët dhe kryetarët e komunave nuk duhet dalin të lavdrohen me projekte të tilla se kanë ndonjë arritje kush e di çka. Ata janë në ato vende për të kryer obligimet e tyre ashtu si njëjtë ne që kryejmë obligimet tona ndaj punëdhënësve tanë. Mëtej nga kjo shoqat kanë kërkuar të përfundoj teleferiku me 6 ulse si pas normativave ndërtimore në vend. Revitalizimi infrastrukturës në lagjen turistike Kodre Diellit, dokumentacioni i cili pret miratim nga Banka Botërore. Ne kishim edhe 6 pika tjera të cilat i kërkuam për Kodrën e Diellit apo për përmirësimin infrastrukturor atje. Rruga mbrenda në lagjen e Kodrave Diellit, Kodrës së Diellit, përfundimi i ski teleferikut me 6 ulse duhet të dokumentohet edhe atë të shpaloset në web faqen oficiale të kompanisë kontrolli teknik nga institucion përkatës i cili kontrollon cilësinë dhe qëndrueshmërinë. Ajo është Fakulteti i Maqinerisë Shkup, kontrollin teknik nga mbikëqyrësi përkatës i atij projektit dhe deklaratën oficiale nga punëkryesi në atë vend se punët janë përfunduar në cilësi dhe në kohë. Më poshtë përmendëm edhe planin detaj urbanistik të Kodrës së Diellit, studimet feasibility studimi i cili u bë është duke u përgatitur për Kodrën e Diellit dhe due diligence e cila është gati të rishqyrtohen edhe njëherë nga qeveria dhe të merren masa përkatëse që të shpëtojmë edhe këtë sezon 2019-2020 pasi që i rrezikohet njëjtë si vjetin e kaluar me probleme dhe të suazave të ndryshme. Është patjetër të bëhet presion dhe të kërkohet përfundimi i projekteve të nisura dhe të lëna në gjysma, thonë nga iniciativa të shpëtojmë Kodrën e Diellit.